Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë sulmuar sërish një pozicion të militantëve Huthi në Jemen, një ditë pas sulmeve më të gjera të udhëhequra nga SBA-ja dhe Mbretëria e Bashkuar. Në atë që SBA-ja e quajti një veprim pasues ndaj sulmeve të sajintes mbrëma. Një anije amerikane qelloi me raketa kundër militantëve islamik Huthi. SBA-ja thot se sulmet e kësaj jave janë projektuar për të ulur aftësinë e rebelëve Huthi për të sulmuar anijet detare. Të premten Marina Amerikane paralajmëroi anijet me flamur amerikan që në 72 orët e ardhshme të largohen nga zonat përreth Jemenit në detin e Kuq, si edhe në gjirin e Adenit, ndërsa Shtetet e Bashkuara dhe Britania nisën sulme të shumta ajrore në shënjestër të cilve ishin rebelët Huthi. Paralajmërimi erdhi pasi këta të fundit u zotuan për hakmarrje të fortë ndaj sulmeve të udhëhequra nga Washingtoni, duke rritur më tej mundësinë e një konflikti më të gjerë në një rajon të përfshirë tashmë nga lufta mes Izraelit dhe Hamasit në Gaz. Ushtria amerikane dhe zyrtarët e shtëpisë së Barr thanë se prisnin që rebelët Huthi të kundërpërgjigjen. Gjithashtu, presidenti Joe Biden paralajmëroi se grupi mund të përballet me sulme të mëtejshme. Sulmet e udhëhequra nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës që nisën si përgjigje ndaj një fushatë sulmesh me dron dhe raketa ndaj anijeve tregtare në detin e Kuq, vranë të paktën 5 persona dhe plagosën 6 të tjerë, sipas grupit rebel. Mbështetësit e të cilëve kanë protestuar dhe kanë shkelur flamurin amerikan. Shtetet e Bashkuara thanë se sulmet që u zhvilluan në dy faza goditën objektiva në 28 vendodhje të ndryshme në zona që kontrollohen nga rebelët Huthi në Jemen.